Besimtarët katolikë kanë kremtuar këtë të diel Pashkët, ringjalljen e Krishtit. Qindra besimtarë janë drejtuar kishës katolike për të marrë pjesë në meshën e shenjtë. Pashka është kremtimi më i madh i kalendarit liturgjik të kishës katolike dhe kishave të tjera të krishtera që kremtojnë ringjalljen e Jezusit të Nazaretit, 3 ditë pas vdekjes së tij në kryq. Festa e Pashkëve është e lëvizshme dhe vendoset çdo vit mes 22 marsit dhe 25 prillit. Pashkët paraprihen nga periudha e agjërimit dhe përkorimit, që zgjat 40 ditë dhe që quhen kreshme. Më e rëndësishmja për këtë festë është dita e sotme e diela e shenjtë e Pashkës. Festa e Pashkës për ne është festa kryesore, është burimi feson, kur ne kremtojmë fitorjen e Jezusit mbi vdekjen, që tregon që është edhe fitorja e Jezusit mbi mëkatin, sepse ne besojmë që Zoti nuk ne ka krijuar për të vdekur, por për të jetuar, por është kur njeriu ka zgjedhur mëkatin që vdekja ka hyrë në jetën tonë. Kështu, atëherë, fitorja e Jezusit mbi vdekjen tregon që ai është edhe fitimtari mbi mëkatin. E ne urojmë si besimtarët që jo vetëm ne, por mbar njerëzimin e pranon Zotin, që të lejojë që ai të fitojë mbi mëkatin në zemrën e tyre. Kështu ne të vërtet mund të përjetojmë drejtësinë në shoqërinë tonë, në të vërtet mund të përjetojmë harmoni dhe paqe. Pashkët e krishtera janë në lidhje të ngushtë me ato hebraiket, në të cilat festohet çlirimi i hebrejve nga Egjipti prej Mojsiut. Fjala Pashkë në të vërtet do të thotë kalim, për hebrejt është kalim nga robëria në liri, ndërsa për të krishterët nga vdekja trupore dhe frymore, në jetën e re të amshuar.